Anita, wenn wir zu Wien in der Cousine Time und ja, die Monda. So, der Kampf für die Rezept für Bruschetta. Ich kenne ein paar Filme wie der Art. Er wird beschrieben, natürlich. Nun kommt es schon kurz, ich habe ein paar Videos. Ich habe die Videos ein paar Mal wieder. Ein paar Rezepte haben es aber existent. Ich habe das da Däume Juve. Auch die Rezept, die Idee, das ist ein Teil, was ich schon film. Auch, was ich auch sehen fand, Pruschka. Man wird sie auch sehen fand. Das ist viel Leim. Das ist viel Leim, also ich kann sie mit Sparisch, ich kann sie Tomate, Dvogla, das ist auch die, Moment haben wir. Cape, normal, immer nicht Cape, die Messme, das ist Dvogla, ich weiß nicht, wie ich es geschah, was das Cape ist, oder nicht. Schnarch, das muss ich mir bleiben. Dann ist es dort die, das ist Hafskise. Edem duhet normal nithel pudr të mesëm që ka që prapërësisht nuk keshe adhasit për që të e përdori që të plungurin përsheni edhe që ke plungur për hudr ashtë tani pak vaj u liri do kryp edhe do që si gjitha të borziloket unë e kam të fresk edhe thash për ato që i kanë qef me majtë në shpin normal do të një gjithë që ti edhe një taza losu një akum gjithë për mi u qëndru për ziloki, dimrit më kish cof, me thonë, kur jam kom pushtem një dy javë, kisha arru me qute nana të vjera dikon, po normal se her më qëndran. Gjithmon e ble bio, më nëj shqitore në rive, shpesh ka, po ka dhe në tjera shqitore në aldi netu ka njeri bin, bio për zilok edhe për dit, ose në gjdo 2 dit i qes uj. Jo shumë, po 50 ml diri 100 ml. Këshyrë në atëherë, kur të ediktoni ju, kur të e sheni për shimbëll që këtë gjithat janë t'ju shterë, tani që atin ka pak ujë. E tani ju qëndronë, ju qëndronë shumë edhe mund me përdorë. Edhe do që si mduen, janë një grështë, pra përsishtë. Tash, kreti coptoj, i prejnë copat vogla, i qasë qëtu, edhe gjithat, e tani ja kalzoj hapa tjerë. Qëto që t'je shilë të në mundi mja hikë ka pak. Edhe, mundi me morë edhe dëmate kështu normal. Edhe tash kreti prej qështu. Pra përse shna pisheni. Që kaq. Edhe kisha mujt me morë një thikë matë malë dhe kështu thënë. Alla ma të vogër për qëkja të qysh. Sot pëm për shtatët. Qështu. I prej kretë. Me kepë, djathin e prej, në ashtë i pak më të madhë, edhe kri që shtu në formë. Që shtu. Tash edhe kept, i prejta tash edhe djathin. Edhe djathin, muni që ashtu ndurë me dishtë mja coptu, ose si të keni qef edhe djathin që shtu sikur. Në kocka të vogla. Që ta nuk përre krejtë që shto. Tërne. Tash, masit ta keni morë barzilokin, që shto ta keni pastru, muni me e merë një thik edhe prejni këtë në copa të vogla. Unë e një herë janë njësi që shtu ka dalë, ka dalë. Diri në fond tje kanë zë që shpohat. Kanë dodhë që i këmbo edhe në i herë me borzilok të tërtë, po me borzilok të freskët gjithë mund mas mirë të delë. Shkëshyre që shtu disa që bohat. Edhe tash edhe këta krejtë e qëtnin ta. Këtu kisha mojt një thelë pudër edhe ata në copat të vogla ose mja shtri dhe aty në ta po s'kam për që ta ja qesë të ashtë qësi si kur plumëhër bol vaj o liri të mën edhe kryp 1, 2, 3 të mën ta është e përzini mirë edhe tani ja kalzoj e hapa tjerë që është e bojmë bukën atë baget. Tash, hapi tjetër është ju du dë bukë. Këtu muni me marë edhe do dë vjetër si ta keni, që shtu sikur baget. Unë qëta e gjitha, kuj mura të
dim duket. Oh, e prejta për gjys. Shnosh. Ka një her e prej edhe qështu si a pesheni qështu si onash. Ta qështu qështu. Ta një bohën këto pak ma gata. Po, sot ti bajnë këtë njësaj edhe qështu ti prej. Kret i prejni qështu. A pesheni. Banë bile pak ma të holla. Edhe tani e rënit një me një tepsi me një letë, se duhet me shtin fur. Ta është që shtu i kumë rënit, edhe këtu i kam do gjalp me irza. Këta e kumë blete aldi sot, edhe nxera pak pri frigoriferit, edhe ta shkret, op, bukt, i lyqë shtu me ta. Qësaj qita pak si shumë, për që ta nuk ka nevoj bashkë shumë, pa mas mirë tjash. Muni mirë lidhë me gjalpë normal, për me qëta i bani shumë atë mirë. Qështo, veç pak. Krit njo ka njo. Ta është krit i kom ly, edhe furën e kom shu 230 gradë, 230 në do këtë pa, ati s'ka lidhja dhe 250, veç ishte një pak në furt për mu shkri dhe për mu reshk. Tash, këshyrni, 250 grad, as, me rejnët, as 2 minut as janë kom do këtë në ta, edhe tash i marrë dhe i rinit i kriti kënë qështu heshëm. Opa, pak si të nxeta, edhe ta qesë ma mirë të avni kamerën këto. Edhe ta një shenjë dhe ju ma mirë. Që kjo një me këshyrën e pak si shumë e modhe, shumë trashe kisha prej, po mësoni ju qika. Sikur onë që është shumë trash më si prejni. Sikur që kjo jo, po sikur këto tjirat po. Edhe tani mundi që është. Ti vënoj që është si të metë në është një dosajtë e lonë me disela. Edhe tani e këni një pjatë të parë finito. Ready. Tashja qesë këtë salcen që kemi përgatitë. Si cëllës jarenit një tash, kjo është pak edhe pak ona është mira, kur gjës është. Si cëllit mundim ja edhe në ka një pjatë të vogël për shembl, edhe ka një pyron, ka një thik, ta një besonëm këto është kam jesin që ju bin këto në pjatë, krit apet se apet me pyron ka një kapë, qatë shumë që kam i përgjy. Edhe të është shtu i moshni, njo ka njo. Të është të të shëp, qik gjysën e qitë aty, po, që shtu duket pak ma rostikal, ma interesant, ma si kërnë dhe saranin atë e bon të është në këto. Që shtu, të është të marrë një formë. Opa, si të vogël. Edhe të është këtu në këtë salcën që ka ka mejtë e qesë qëtu në midis. Qështu një lukë të rej. Lukën e vjërësime e pasnat. Përshëndesë e vjërë, ta pasnamo një lukë. Edhe të është në fund, që si parmezan, e kemi përdur të mramë të njëherë në video. Që thashtë e kumbli, edhe që kjo, ma e knaqë. Da ja qëtë një që shtu. Ok. Këta me dys edhe voila! Ok, të është kene pa videon edhe recetën që shë bëjnë hapë mësë hapi këtë brusketa. Ashtë e let edhe shpet, mësë me pasë gjarët me erza, ju këmë kanë zhudhën video, mundi me përdojrë dhe vëtë gjarët kështu, mja qitë do erza ose pak kryp biber për mi, edhe ashtu bëhët.
A, për ato që kanë desh seher me ditë që shtuhet, na për para, thajsh mi brus, ose në restorana, dikush të ke brusketa, dikush brusqeta, dikush brusqeta. Jam konë tre her Itali edhe tre her konvejt që shtuhet aty në Toskanë. Jam konë edhe në Zicili, edhe ku konë veni tjetër? Së më më teka ku kesh. Në Venedik jam konë, Venedik me shështë të mija të më të nëherë. Edhe aty ka thonë brusketa. Për që ta, nështë i kam shiku se dhe nga Italia, nështë i muni me thonë edhe ju, jorë, nështë të që i thënë andrysh. Shkru në atë në komend, po për ato që dhëtë më kanë deshë me ditë që shthuhet, si në Itali, brusketa i thëshin. Po, tani, muni këtë recetë me bo për shembl, me shoqni ose me familje, une me shoqni një herë këm pas bo një bromje, një pasta avend, i thirë një shoqet, edhe maroni për shembl pjatën e parë brusketa, e dyta pasta, shpageta, lasagne ose dishka, e trejta muni tiramisu, të trijat muni me gjithë të tre recetat këto të one në kanal, në fund tja qesë që të dykon të qysh të trijat, e dini mo, edhe që klikonit se linkin e qef me pa, ose për shembl tash që në shkuon pak ma mirë kër të ba një grill për jashtë me familja dishka, muni me maru brusketa edhe ju knaqin. Po, ta që kry video, shpresoj që jeni mirë, jeni shnosh, edhe isha Allah miru pafshmi në video tjera. Ciao!